Me pyetje apo? Jeni pyetur sot në fakt në media e cila është e jashtëzakonshme dhe duke parasysh edhe orë thjesht situata në qarkun e Vlorës përgjithësi dhe në veçanti në zonën më të rrezikuar që është Karaburrë. Para pak çastësh kemi përfunduar mbledhjen e Komitetit të Mbrojtjes Civile, i cili për djenin tuaj drejtohet nga Ministri i Mbrojtjes, është thirrur pra nga unë ky komitet për të marrë në shqyrtim, për të diskutuar për zgjidhjet dhe për të rritur bashkëpunimin natyrisht me të gjithë institucionet për situatën e krijuar në të gjithë vendin, po veçanërisht këtu në qarkun e Vlorës, nga zjarret e ditëve të fundit. Në këtë komitet, në Komitetin e Mbrojtjes Civile, marrin pjesa më e madhe e kabinetit dhe qeveritar, pra patëm sot mundësinë që të diskutojmë me kolegët ministra, por edhe me prefektin e qarkut të Vlorës, i cili është në kryet punëve. Dua ta falenderoj edhe njëherë sot para jush, para të gjithë mediave që janë prezente këtu, për të bashkërenduar forcat e pushtetit vendor, forcat qendrore, forcat tona, pra të Ministrisë së Mbrojtjes, forcat e armatosura që kanë qenë prezente pothuaj në të gjitha operacionet për shuarjen e zjarreve, e vatrave të zjarrit në të gjithë vendin. Nuk po zgjatem sepse sot paradite kam patur një komunikim nga baza e Pashalimanit me mediat për situatën në të gjithë Shqipërinë. Sot që flasim vatra më serioze do të toja, është ajo e Karaburrunit. Kemi arritur të shmangim avancimin e zjarreve drejt bazës Pashalimanit. Dhjetra forcat, efektivit të forcat të armatosura kam punuar aty, së bashku me forcat nga pushteti vendor, por shqetësimi i fundit, për të cilin edhe kemi diskutuar në hartë, së bashku me komandantin e komandës mbështetëse për mbrojtjen civile, por edhe me kolegët e tjerë edhe me prefektin, është shqetësimi i zjarit, i vatrës së zjarit mbi Dukat, nëse mund ta lokalizojmë kështu. Sepse jemi akoma rreth 2 kilometra themi larg parkut Llogaraz, por ne duam që të shmangim me çdo kusht shtrirjen e zjarit në park, pra të mbrojmë parkun. Jemi duke parë mundësinë edhe të metodave le të themi më të avancuara teknike apo inteligjente për shmangjen e prapjes së zjarrit, edhe kemi konsideruar shtimin e forcave toksore. Nesër do të kemi një shumë fishim të forcave të armatosura për shembull, pra të efektive të forcave të armatosura. Kemi diskutuar dhe marr vendim, po e them tani për të parë se sapo mbaroi mbledhja në Komitetin e Mbrojtjes Civile, kemi marr vendim që t'i japim mundësi strukturave tona, konkretisht Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, të përdorë jo vetëm burimet financiare dhe forcat e institucioneve që kanë varësi, por edhe burime financiare të tjera, shtesë, për të marrë shërbim, nëse do t'i jetë nevojshme, nga shtetet që janë, nga operatorët privat, nga të gjithë kapacitetet që janë në dispozicion. Lajmi jo shumë i mirë është që nuk është se ka shumë kapacitetet në dispozicion nga vendet fqinj, sepse janë përfshirë në emergjenca shumë më të rënda madje dhe se tonat, kam parasysh Turqin, Greqin, Italin, Kroacin, kam folur sot me ministrin e mbrojtjes Kroacis, para 2 orësh, kam kërkuar mbështetjen me hidroplan, nuk kanë patu mundësit nga përgjigjen me njerë, por jemi gjithsesi në radhë për të sa po të lirohet një kapacitet për t'i përdorur dhe ato. Do të përdorim edhe besoj nesër gjatë ditës helikopter nga operatorët e tjerë përveç mjeteve që kemi ne në dispozicion. Shpresojmë që gjatë ditës së nesërme do të jenë besoj 3 helikopterë në përdorim deri pas ditën e vonë. Por së pari nuk është sepse helikopteri nuk është zgjidhja le të themi përfundimtare. Së pari do të që në orët e para të mëngjesit, komandanti së bashku me trupat e tij në orën 4 të mëngjesit do të niset drejt zonës së pyllit mbi Dukat, do të ecin 4-5 orë për të shkuar aty ku është vatra dhe për të parë se cilat metoda janë më të përshtatshme për të aplikuar për shmangjen e prapjes së zjarrit, siç e tham, drejt parkut Llogaraz që
nuk duhet lejohet në asnjë mënyrë. Zotë Valesh, pse në 2012 kjo ndërhyrje, pse nuk është vlerësuar më para? Nuk e kuptoj pyetjen, nuk është dita e 12 e para, e dyta nuk është kjo situatë nuk ka qenë për ditë me radhë. Gjatë tyre ditëve që u përmendni, ka patur operacione në gjithë Shqipërinë, 10 madje 100 forca të angazhuara, se mbi 200 kanë qenë vetëm këtu në Vlorë, 80 kanë qenë në Fier, aty kemi patur dy situata shumë të rënda. Vatra me sipërfaqe shumë të madhe prapje të zjarrit. Kemi patur dy situata të vështira në Ksamil dhe në Përmet. Madje do të thoj ato kanë qenë më të rrezikshme sa i përket afërsisë me zonat e banuara. Forcat autonome rëmatosura kanë qenë aty prezente, kanë qenë edhe akoma më herët nga fillimet e zjarreve në malin e Tomorit. Kemi punuar, kemi qenë aty jo vetëm me forca, por edhe me fluturim ajrore të forcave tona ajrore për 10 orësh. Vetëm sot në Vlorë ka patur 93 fluturime të helikopterit forcave të armatosura, pra nuk kemi qenë në asnjë moment në pritje. Mjet i pajisjeve që mund ndërhyjnë nga ajri që ka shteti shqiptar. Për momentin ne kemi një numër të kufizuar helikopterësh të përshtatshëm për ndërhyrje. Natyrisht gjithmonë kur ka situata të tilla, edhe Turqisë nuk i mjaftojnë, edhe Greqisë nuk i mjaftojnë, edhe Italisë nuk i mjaftojnë helikopterë, kërkojnë mbështetje. Ne kemi një helikopter me kapacitet, nëse duhet teknikisht, 2000 litra ujë, i cili vlen në këtë situatë. Ndërkohë, siç e thash, nesër edhe me procedurën që po bëjmë për të kontraktuar operatorë të tjerë, gjatë gjithë ditës do të kemi 3 helikopterë që do të punojnë. Nëse ndërhyjet me kapacitetet të plota, kur pritet që cilet situata në Karaburun, ose të paktën cilat janë pritshmëri që keni ju paraprakisht? Nuk mund të flasim pa patur një vëzhgim profesional. Nesër mëngjes do të jemi, le të themi nga orët e para të mëngjesit, besoj do të jemi të gatshëm të bëjmë edhe projeksionet tona, por pa shkuar aty në vend specialistët, nuk flasim dot. Siç e thash, rreziku që ne duam të shmangim me çdo kusht është prapja e zjarrit drejt parkut të Llogaras. Vatrat e tjera i kemi në kontroll, kemi patur një situatë jo të lehtë, siç e thash, për zjarret që po i afroheshin bazës Pashalimanit. Prefekti ka qenë kryet punës, e falenderoj përsëri së bashku me 10 efektiv forca natyrore për ta shmangur, për t'i fikur ato vatra. Sot që flasim janë totalisht jashtë rrezikut. Pra, kemi patur sukses në Fier, kemi patur sukses në Ksamil, kemi patur sukses në Përmet, kemi shmangur më të keqen dhe i kemi zgjidhur ato në kohë, kemi patur sukses në Mamuras, në orët e para të mëngjesit është fikur të atje një vatër e rrezikshme. Jemi përqendruar këtu, kemi edhe 2-3 vatra të tjera në Shqipëri, po kjo është, siç e thash, më seriozja për ne. Faleminderit. Faleminderit.